Pa kaluar 24 orë nga deklarata tronditëse të deputetit Tom Doshi, Edi Rama thirri në kryeministri kreun e prokurorisë së përgjithshme Adriatic Lalla dhe ministrin e brendshëm Sajmir Tahiri. Përveç shtyrjes në zyrën e Ramës, mësohet se kanë qenë dhe kryeparlamentari Ilir Meta, si dhe kreu i Komisionit Parlamentar të Sigurisë Kombëtare, LSI-isti Spartak Braho. Natyrshëm, akuzat e bëra nga deputeti Doshi mendohet të kenë qenë në fokus të këtij takimi, për të cilin zyra e shtypit të kryeministrisë nuk ka si njoftim zyrtar, vetë protagonistët e takimit heshtin, pavarësisht akuzave të Doshit se të tre ishin në dieni të tentativës për të eliminuar fizikisht atë dhe deputetin Fufi. Sajmir Tahiri nuk preferoi të përgjigje asnjë pyetje. Zoti Tahiri, si komentoni tek këtë? Jo tani. Ai keni parë video? Të më shëndetësi. Edhe kur parlamentari Meta i pyetur mbi takimin, shmanget. Nuk kam ndërmend të merrem me çështje të cilat mund t'ju interesojnë juve, kjo është çështja e juaj dhe nuk jam këtu për këtë gjë. Gazetarët pyetën edhe Ramën që vazhdoi agjendën në Vlorë, por edhe kryeministri preferoi të mos shprehej.